Prej disa muajsh arkivi hapur është ekspozita e çelur në Galerinë Kombëtare të Arteve, rreth 500 vepra në skulptur, piktur dhe karikatur të realizuara nga artistët të arteve pamore, gjatë realizmit socialist dhe disa përfaqësues të fillim viteve 90, prezantojnë zhvillimin e arteve figurative në vendin tonë për disa dekada. Artisti Ardiani Sufi, teksa rrëfen rëndësinë e madhe të kësaj ekspozite, ndalet edhe tek mungesa e dialogut që ekziston midis këtij institucioni dhe publikut. Ekspozita e radhës ka dy aspekte. Aspekti i parë është në një farë mënyre interesant koncept, idea dhe qëndrimi për të ekspozuar të gjithë, mund të themi, magazinën dhe që ka Galeria Kombëtare, por në anën tjetër, pra në anën tjetër të faqes, është çështja që nuk kemi një tekst kuratorial, nuk kemi disa informacione që janë shumë të rëndësishme për të tullzuar përsa i përket historisë, përsa i përket aspektit artistik, përsa i përket dhe shumë detajeve të tjera dokumentare të veprave që janë prezantuar. Sa i përket pasojave të COVID-19 gjatë vitit që lan pas dhe rrugës që duhet ndjekur në 2021-shin, i Sufi sugjeron që komunikimi digital midis institucioneve të kulturës dhe publikut të jetë më i madh. Padyshim që unë nuk jam që Galeria Kombëtare të jetë një magazin e madhe ku kush të dojë të ekspozojë, po në anën tjetër po krijohet, si thua, poli i kundërt, ku kemi një varfëri pothuajse të skajshme të ideve të promovimit, qoftë fenomeneve artistik, qoftë artistëve, qoftë dhe të grupimeve artistik, të cilët padyshim duhet ishin aktivitete më të ngjeshura dhe për mendimin tim ajo që po harrohet sot në Galerinë Kombëtare dhe në përgjithësi nëpër institucionet që promovojnë kulturën është çështja e komunikimit virtual. Ekspozita vazhdon që të qëndrojë hapur në Galerinë Kombëtare të Arteve.